Edward Gibbon dhe Simon Oakley shkruajnë dhe thonë: "Nuk është propagandimi i fesë tij, por qëndrueshmëria e saj që meriton habin tonë. E njëjta për shtypje e pastër dhe e përkryer, të cilën ai e gdhendi në Mekë dhe Medinë, ruhet nga prozelitët indian, afrikan e turq. Unë besoj në një Zot dhe në profetin Muhammed si të dërguar të Zotit. Është dëshmia e thjeshtë dhe pandryshueshme e fesë islame. Imazhi mendor i Zotit nuk është poshtëruar kurrë nga ndonjë idhull i dukshëm. Nderimi për profetin nuk e ka kaluar kurrë masën e virtytit njerëzor, kurse porositë e tij morale për jetesën e kanë kufizuar mirënjohjen e thareve të tij brenda saqeve të arsyes dhe të fesë."